Reqet e shiut vjojnë të mbeten problematike për kodrën e turilave e cila gjendet në lagje nëmër një të qytetit për gretar. Uj dhe balta janë të pranishëm pavarësisht intensitetit të reqeve duke kryuar probleme në qarkullimin e automjetëve, por edhe për vetë banorët. Në qëshorë të vitit 2014, për mes një projekti, qeveria nisi rehabilitimin e kodrës duke premtuar zidhjen e problemit të rëshqitjeve, por situata mbetet e njëjtë. Investimi i kryer me vlerë 220 milion lek përshin të sigurin teknike më rjeta mbajtse dhe mbjellje pebo bari. Zbatimi i projektit nuk e zhidi problemin. Kodra vazhdo në të vue pasojat e shpullzimit dhe të ndërtimeve pa kriter, dërsa bashkia e dursit shprehet se kosto për rehabilitimin e plot të saj është shumë e lartë për këtë arsye është pa të pamundur të përballohet nga buxheti i institucionit të qeverisjes vendore. Në mbledhjen e 4 qershorit të vitit 2016, Këshilli Bashkiak miratoi një shumë prej 49 milion lekësh që do duhet të shërbente për kryerjen e punimeve emergjente nga rrugëtitjet në Kodërvil. Por as ky vendim nuk e ka ndryshuar situatën. Problematikën e vuan edhe lokalet buzdetit që shtrien në gjatësin e rrugës nga bryli dhe në curila në kodër, më ndërtuat edhe një shëtitore, e cila është e papërdoshme për shkak të dëmtimit nga rënja masive dhe erave në të gjithë gjatësin e saj. Para vitëm në ndjetë, ju ka qënë një vend të jeti frekventuar nga tursakët dhe i preferuar për fëmijët. Aktualisht, kjo zonë është e rezikshme për shkak të erozionit. Bashkia qytetit, dër vitë është palur e pafuqishme për të dhe nëzidje këti fenomeni që përsëritet sa herë që një sezoni i shirabë.